Internet që mbron privatësinë tënde, shpejtësia e jashtëzakonshme dhe mbulim kudo, nga zemra e qytetit deri në zonat më të largëta. Më në fund, internet që nuk të lën balt, as në mot të keq. Me abonim mujor prej 29 euro, ju përfitoni internetin më të shpejt dhe më stabil në vend. This is why we came. E pash n'andërr. Prap. Edhe une. Hala mirë pa u shtri. Veç ja nisa me hy n'andërr. Krejt qyteti veç i jem. Dritat si me kanë në teatër. Nata vazhdoi me shoqni, patosa e drifta. Unë direkt te rrushi. Fryma e vjeshtës m'i prekte flokët. Zhurma e motorrit ma dridhi krejt trupin. Shumë Porsche andërr ti. Ndoshta s'Porsche ëndërr. Brenda çdo paketimi e gjeni një kupon, ku duhet ta skenoni kodin përmes aplikacionit dhe të fitoni mijëra shpërblime, ndërsa në fund futeni në garë për të fituar Porsche 911 Old Timer dhe Porsche 911 2025. S'Porsche ëndërr. Që çka bën jetën më të lehtë me paket e reja IPKO Infinite. Muj me marrë pjesë në takime edhe kur jam në pushim. Me i zbulu vende ma të mira, me i vizitu me internetin që funksionon krejt Evropën edhe në Amerikë. E të lidhë me shoqni kudo që janë. E çka do që po bojnë? Me pakot Infinite ki pa kufi minuta dhe shumë internet, Kosovë, Rajon, Evropë e Amerikë. Cheers. E sot, nuk ka zgjedhje ma të mirë. IPKO, fol shlirë. Yll, Qeqi, kjo është kredit kardela që e kemi bo. Ua! E reja, çfarë dizajnit top. Me që hala s'kemi vendos për emër. Hajt kallzom pak për ta. Që për shembull, mundesh me ble çka dush, edhe me pagu deri në 36 këste. Qyqy? Top, a? Edhe ato me 0% interes. Ja, le, ma veç pak të kënaqet pjesë. Me t'ble pa interes Mezi unë po pres Shumë leht me pagu A e të tungu. Ha, qështu do? Top. Hej, a ja luj more emrin top? Top? Kredit kartela top. U kry, blej kudo, paguaj deri në 36 këste me 0% interes. Ti e meriton kredit kartelën top. Verës ta bën ftohtë, e dimrit ta bën nxehtë. Apo don edhe garancion? Zgate për 10 vjet. Klima Bruno, top kualitet me garancion 10 vjet. Gjirafa eSIM, internet që udhëton me ju. Bëje gati telefonin për internet brenda sekundash, pa karta plastike, pa dyqane, pa pritje dhe rri lidhur me familjen, miqt dhe gjithçka që të duhet online. Zgjidh planin që të përshtatet, skanu dhe je gati në pak sekonda në Ballkan, Evropë e mbi 100 shtete të tjera. Gjirafa eSIM, gjithmonë pranë teje. Aktivizo tani në travel.gjirafa.com dhe lidhu me njëherë. E pash n'andërr. Prap. Edhe une. Hala mirë pa u shtri. Veç ja nisa me hy në andërr. Krejt qyteti veç i jenë. Dritat si me kanë në teatr. Nata vazhdoi me shoqni. Patosa e drifta. Unë direkt te rrushi. Fryma e vjeshtës m'i prekte flokët. Zhurma e motorit ma dridhi krejt trupin. Crush the bag, hear the people breaking every rule. What? Two Porsches up for grabs, classic and brand new. Yeah, Pottos don't Shumë Porsche andër ti. be you. Let's ride. City lights, cruise outside. Hey, vibes up, energy. Ndoshta s'Porsche ëndër. Brenda çdo paketimi e gjeni një kupon ku duhet ta skenoni kodin përmes aplikacionit dhe të fitoni mijëra shpërblime, ndërsa në fund futeni në garë për të fituar Porsche 911 Old Timer dhe Porsche 911 2025. S'Porsche ëndër. Dream and make it real. Nga emocionet e tifozëve, deri tek magjia e çdo momenti. Ligat më të forta të sportit, çdo gol, çdo moment, çdo gëzim, direkt në shtëpinë tënde. Ipko, aty ku nis loja. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time. It's the right time. Unë jam gjithmonë në lëvizje, por edhe kur ndalem e bëj me stil. Courtyard është vendi ku marr frymë dhe rigjenerohem për raundin tjetër. Këtu sfidat nuk më lodhin, më japin vetëm më shumë fuqi. Takime që më japin frymëzim dhe dreka që shënojnë suksese. Në momentin që të gjithë ndalojnë, unë krijoj trendin tim. Duke shijuar çdo detaj, ndërkohë që mendja po planifikon misionin e radhës. Courtyard by Marriott Prishtina, për ata që nuk ndalen kurrë. Yll, që që kjo është kredit kardela që e kemi bo. Ue! E reja, çfarë dizajnit top. Me që hala s'kemi vendos për emër. Hajtë kallzon pak për ta. Qe për shembull, mundesh me ble çka dush, edhe me pagu deri në 36 këste. Që që? Top, a? Edhe ato me 0% interes. Ja, la ma veç pak të kënaqet pjesë. Me të ble pa interes Me në cilu ne po pres Shumë leht me pagu A e të tungu Ha, qështu do? Top. Uuu, hej, a ja lujnë more emrin top? Top? Kredit kartela top. U kry, blej kudo, paguaj deri në 36 këste me 0% interes. Ti e meriton kredit kartelën top. Gjithmonë ka njerëz që kërkojnë shumë e më shumë. Menojnë qysh është jashtë, thojnë kurgjë s'është si përpara. Kanë ndru senet, po edhe për ta ka një vend. Prishtina Mall. Destinacion që nuk ngjan me asnjë tjetër. Një vend ku ritmi ndryshon dhe sytë mahniten në çdo hap. Ku hapat nuk ndihen si detyrim, por si ftesë për të zbuluar më shumë. Ku nuk je vetëm spektator, por pjesë e ngjarjes. Një vend ku kujtimet nuk krijohen rastësisht, por ndodhin në mënyrë magjike. Ku edhe ata që s'kanë pritur asgjë, dalin me ndjesinë se kanë gjetur gjithçka. Tingon si film, duket si ëndërr. Krejt gjërat më të mira afër teje. Prishtina Mall. Jam gjithmonë lëvizje. Tu udhtu, tu kriju e tu jetu me ritmin tem. Me ata që du, me ty, kudo që shkoj. Me pakot prepaid tip, jam gjithmonë e lidhur me minuta internet, kudo në Kosovë e rajon. Gjej edhe ti pakon që të përshtatet më së shumti. Zgjedh pakon prepaid tip dhe rri afër, në çdo moment, kudo që je. Ipko, fol shlirë. This is why we came. Internet që mbron privatësinë tënde, shpejtësia e jashtëzakonshme dhe mbulim kudo, nga zemra e qytetit deri në zonat më të largëta. Më në fund, internet që nuk të lën baltë, as në mot të keq. Me abonim mujor prej 29 euro, ju përfitoni internetin më të shpejtë dhe më stabil në vend.